Ditën e hënë të emisionit të pa ekspozuarit, Kryeministri Edi Rama konfirmoi lajmin e publikuar nga pamfleti më 26 prill 2023 për anullimin e amnistisë fiskale, duke thënë troç, nuk na lejojnë SBA-BE që ta zbatojmë. Por edhe në këtë rast, Edi Rama mashtroi lidhur me shkakun e anullimit të amnistisë fiskale, duke thënë se SBA-BE nuk e lejojnë të bëhet, mbasi duan që kursimet e emigrantëve shqiptar t'i mbajnë në vendet dhe shtetet e tyre. E vërteta është se SBA-BE, Banka Botërore dhe FMN e kanë kundërshtuar që në fillim, mbasi kanë konstatuar se amnistia nuk ka lidhje me kursimet e padeklaruara të emigrantëve shqiptar, por është skeme një krimi të organizuar shtetëror për të ligjëruar miliardat dhe pasuritë e korrupsionit, trafiqeve, kontrabandës, grupeve kriminale dhe oligarkike në Shqipëri, rajon, Ballkan, Afrikë dhe Azi, duke i maskuar si gjoja të ardhura emigrantësh me çeshje 2 milion euro. Bashkimi Evropian ka reaguar 6 herë në adresë të qeverisë kundër amnistisë fiskale, ndërsa SBA ka reaguar vetëm një herë para 4 muajsh me adresim direkt te Edi Rama, duke i lënë të kuptojë se koka e këtij projekti mafioz për pastrimin e miliardave të zeza është ai, ndërsa lobues janë bosët e aktiviteteve kriminale. Agjencitë partnere antimafie zbuluan se nëpërmjet amnistisë fiskale, mafia shqiptare, turke, kineze, ruse, serbe, kosovare, malazeze, bulgare, kolumbiane, azere e të tjerë do kishin rrugë të hapur për të ligjëruar miliardat e siguruara. Por skema dështoi dhe siç raportoi pamfleti para dy javësh, më 24 prill 2023, në Ministrinë e Financave me urdhër të Bablokut u bë një mbledhje për ndërprerjen e procesit të amnistisë fiskale. Në zbatim të ultimatumit që dha SBA për të hequr dorë nga kjo skemë shtetërore mafioze e pastrimit të parave të krimit. Në mbledhjen të Ministria e Financave ishte i pranishëm një përfaqësues i thesarit amerikan të shtetit, i cili e quajti amnistin fiskale akt kundër urdhrit ekzekutiv numër 14033 të presidentit amerikan Joe Biden për zbulimin dhe sekuestrimin e pasurive kriminale. Kujtojmë që më 28 tor 2022, kryeministri Edi Rama mori një goditje të fortë nga grupi i posaçëm ndërkombëtar i veprimit financiar, i cili kërkoi anullimin e amnistisë fiskale duke konsideruar ligj favorizues për pastrimin e parave të korrupsionit dhe trafiqeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.